Martina Dianova, koordinatore e programit Udhtim dhe Punë, ja zhvendi thos se për çdo ditë po shtohet interesimi i studentëve për këtë program që ofron Udhtim dhe Punë për studentët në ndonjën nga vendet e huaja. Por si pas saj, shumë student për e keq përdorin këtë program. Është për të ardhur keq se numri studentve që po e keq përdorin këtë program po shtohet. Nuk kam informacion dhe nuk mund t'ju tregoj se sa student nuk janë kthyer. Kemi student ku vetëm për këtë program regjistrohen edhe në fakultete, vetëm të gjejnë mënyrë të largohen nga Maqedonia. Urim Hasalari, student i Universitetit të Europës Junglindore në Tetov, ka qenë pjesë e programit Udhtim dhe Punë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai thot se ka qenë një provojë e mirë për të, por është kthyer në vendlindje për të vazhduar studimet. Unë isha një ndër ato persona të cilët neve shfrytëzuam këtë program për një aventurë dhe për një provojë që vërtet vetëm në këtë mënyrë të ofrohet të punosh, të kesh një buxhet tëndin dhe të udhëtosh shtetin dhe të kthehesh. Sipas ti, një pjesë e studentëve shfrytëzojnë këtë program për të mos u kthyer më në Maqedoni. Edhe studenti Resul Neziri thosë se është kthyer në vendlindje, ndërsa qëndrimi në SBA ka qenë një udhëtim dhe mundësi e mirë për punë sezonale. Dhe unë vetëm që në shfrytëzues ka qenë edhe programet work and travel, një ashtu edhe projektet me organizata të ndryshme, ku një numër i madh i trive, po që se shkelin në për vendet jashtë Maqedonisë, jashtë Ballkanit, kështu dhe shton kushtimisht ton, ato më nuk kthehen. Studentët mund të aplikojnë në këtë program nëse janë të regjistruar në ndonjën nga fakultetet në vend dhe vazhdojnë të vjojnë studimet. Sipas koordinatorës së programit, vendi më i preferuar i studentëve janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës.